Rëth 400.000 euro do t'i kushtoj shtetit shqiptar monumenti kryesor 100 vjetorit të pavarsis. Shifra bëhet publike disa muaj pas miratimi të projektit fitues të dy arkitektve, e që tashmë mësojt se ky monument do të realizohet jashtë vendit. Rubens Shima, drejtori Galerisë Komtare të Arteve, zbulon se vepra arkitektit shqiptare ati Gjerman do të fabrikohet në Austri dhe do të vi vetëm për të montuar në vendin e përcaktuar par kunërinia në kratë të Ministrisë mbrojtjes. Kjo zgjedi është bërë si pas shimës për shkak se në vend mungojnë teknologjit moderne qka nevojiten për kryimin e monumentit të njëshim vjetorit. Monumentet të tila, komplekse, ku kemi të bëjmë me strukturat që liku mbajtëse si pjese parë dhe pjese dytë, veshja e monumentit, ose ajo që qëhet lëkura, me kombinimin e plakave të bronzit, një loj bronzit special, kombinuar këtu dhe me ndryqimet e fundit leda, apo, së, apo me inqizimin e deklaratës përvërsis me dikje me lazer, janë teknologi që në Shqipëri nuk eksistojnë. Por edhe pse gati 2 muaj lark ditës e njëshin vjetorit, e në duke vonë, shima shprejet se fabrikimi i monumentit nga firma austriake do të bëhet në ko. Vepra është 6.4 metrë e lartë dhe 5.5 metrë e gjërë. Vetëm fabrikimi saj në Austri do të kushtoj 353.000 euro.